Rikonfigurimi në udhëheqjen e institucioneve të Bashkimit Evropian pas ciklit zgjedhor në qershor të këtij viti, veçanërisht emërimi potencial i kryeministres së Estonisë Kaja Kallas në krye të diplomacisë evropiane konsiderohet të jetë një lajm shumë pozitiv për Kosovën në kontekstin e procesit të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve midis të dyja palëve në kujdesin e Bashkimit Evropian. Ndjekim. Emri Kallas për pozitën e përfaqësuese së lartë të BE-s për politikë të jashtme dhe siguri, aktualisht në udhëheqjen e diplomatit spanjoll Josep Borrell, përmendet shumë në korridoret diplomatike, kryesisht për shkak të një faktori të rëndësishëm. Në dritën e luftës në Ukrainë shumë mendojnë se një nga pozitat kryesore të BE-s. Por pas ciklit zgjedhor në Parlamentin Evropian në qershor, pozitat kryesore të Bashkimit Evropian do të shpërndahen midis grupeve kryesore politike dhe pozitat e krejut të diplomacisë evropiane vlerësohet të kenë ndikim më të madh për Kosovën. Nëse Kallas e gjen veten në pozitën e shefes të diplomacisë, atëherë ajo do të ishte mirëseardhur në krye të institucionit kyç të Bashkimit Evropian. Por drejtori i Institutit Mosin e Kokalari për politika sociale, Visar Ymeri, duke marrë për bazë marrëdhëniet e mira midis Kosovës por edhe Estonisë, por edhe qëndrimet primore të kryeministres estoneze krahas fushatës agresive të Rusisë kundër kombeve të vogla ballkanike, vlerëson se Kallas do të ishte person jashtëzakonisht i përshtatshëm për Kosovën në rrethanat aktuale. Ndjekim. Ky do të ishte një lajm shumë i mirë, duke marrë parasysh jo vetëm marrëdhëniet shumë të mira që Kosova ka patur historikisht me Estoninë. Përfshir Kallas, por edhe qëndrimet të jetë vendosura dhe parimore, ka shi influencës negative që Rusia ushtron në rajone të ndryshme të Europës, veçanërisht në Ballkanin Perëndimor, nënvizoi sociologu kosovar. Nga ana tjetër, eksperti i politikës së Bashkimit Evropian nga Këshilli i Politikave të Demokratizimit, Tobi Vogël, vlerëson se ekzistojnë pakgjasa që Franca dhe Gjermania të miratojnë që kryediplomatia e bllokut të vijë nga shtetet baltike pikërisht për shkak të Rusisë, ndërsa kujton se ishin francezët dhe gjermanët që injoruan paralajmërimet baltike për planet ruse. Ndjekim. Parisi dhe Berlini duan të shmangin mesazhin e ashpër që kjo do t'i dërgonte Moskës. Të mos harojmë se paralajmërimet baltike për ambicjet perandorake të Rusisë u hodhën poshtë për shumë vite nga Franca dhe Gjermania. BE-ja do të përpiqet të emëroj një kryediplomat nga një vend që nuk ka shumë ndikim në politikën e jashtme, deklaroi Vogël. Borrell, por edhe emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak shpesh e gjen veten në sulmet verbale të zyrtarëve institucional në Kosovë. Një nga kritikat kryesore ndaj Borrell është se ai bashkë me Lajçak vin nga dy vende europiane që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, dy vende anëtare të Bashkimit Evropian, Spanja dhe Slovakia. Ndjekim. BE-ja duhet të shmang gabimin e bërë në vitin 2019, deklaroi Vogël, ndërsa shtoi se procesi dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi nuk mund të prodhojë rezultate në leadershipin aktual, ndonse një marrëveshje historike u arrit në ndërmjetësimin e Borrell në fund të shkurtit vit kaluar në Bruksel dhe pastaj në mes të marsit në Ohër. Një mandat i dytë i Donald Trump gjithmonë nëse fiton zgjedhjet presidenciale në Shtetet Bashkuara të Amerikës në nëntor të vitit 2024, kompinuar nga një fitore paraprake e së djathtës ekstreme europiane në zgjedhjet e qershorit, mund të ndryshojnë për të keq pozicionin aktual të Kosovës. Dhe për Visar Ymerin, teksa viti zgjedhor i gjen shumicën e përfaqësuesve në kërkim të mundësive të reja brenda Bashkimit Evropian. Ndjekim. Kryeministri e Estonisë, dikur kandidate për të pasuar Jens Stoltenberg në postin e sekretarit përgjithshëm të NATO-s, ndonse mund të lehtësoj frymarrjen e Kosovës në optikën e re geopolitike nga posti krye diplomate së blokut, sikurse secili krye diplomat tjetër duhet të ndjek udhëzimet dhe vullnetin politik të vendeve anëtare të BE-s. Përkundër se është ende herët për të pasur vlerësime të qarta, duke qenë se përbërja institucioneve do të dihet në vjeshtën e vonë, rikonfigurimi i raportit të forcave do të ndryshojë dinamikën kontinentale, e cila jo domosdoshmërisht shkon në favor të kosovarëve. Kosova shpejt do të gjejë veten në rolin e spektatore të zhvillimeve politike brenda Bashkimit Evropian.